Nërë, Zoti Kryetar, e vetëmja deklaratë sinqertë e juaja këtu ishte që ju sot keni shtyp butonin për lulin. Fakt ka vite që në këtë sal, si ortak, ka shkojt shtypi butonin duket. Si ortak të hershëm që jeni, shtyp një butonin e i tjetërit. Shikyr që 74 deputet nga ju, 23 nga këj krahu këtej, i kanë dhënë 97 vota pro marveshjes 5 qeshorit, disa për t'i botë qefin lullit, disa lokomotiv e futjes Shqipëris në BE, edhe besoj që votat e tyre nga sot, Shqipëria do të jetonë këmë kryqë në BE, besojon. Zoti Kryetari Partisë Socialiste, unë jam shpreh kundër, kam votu kundër, sepse nuk ngatroj kodin zgjedhor me 5 qeshorin. Kodin zgjedhor është një kod që ju hymë punë shqiptarve. 5 qeshori ju hymë punë vetëm 3 kryetarve. Kodi zgjedhor do të kishte mbrana rekomandimet ose beodirit, sepse ata jon, prej 5 palë zgjedhjesh, ju kanë etiketuar me fakte, me letër, me zadhë, me figurë, si hajdu të votash, ju 3 marveshësit e 5 qeshorit. Kodi zgjedhor dhe 5 qeshori janë me mira kilometra largë me një tjetër. Ju ullët 5 qeshorë, pas ortaklikut 14 janarit, në nënfresku në bunkerit Palatit Kongreseve, nuk e di se kush, cili nga bashkimet e sajoj, jashtë kushtetute, këshillin politik, a bashkimi Europian, apo bashkimi Sovjetik, këte do të shpjegojnë në është arama seancën tjetër. Pesë qeshori juj nuk është asgjë më shumë se sa notarizim 21 prillit 2008-ës. Ju bët pazarë, që e shisni si marveshje, për të mos patur marveshje kur, për atë që keni kryer në 21 prill 2008-s, ku në këtë sal ka patur deputet në grevurie, dhe rreth 100.000 euro dëm janë thyrë vazo lulesh, në karriken ku e shul sot Zoti Ruçi. 5 qeshorin të akzoni, janë rodi dhe datën për mu, mirë do ishte, me që i në talë ka qëko dhe është galat dhe ajo, ta qundit marveshje një qeshorit, sepse në çka keni folë për një tjetërin dhe çka keni nënshruar me një tjetërin, në gjani fix me ata që kanë festë me një qeshorë. 5 qeshorë është betonizim me armatur të re i ngrehinës plasaritur të 21 prill 2008-ës, që besoj dhe shpresoj që do të qahat si dik prerare me datë 30 këtu në këtë salë nga votat e 94 deputetve, për t'ju dhënë mundësi qytetarë shqiptar pas 3 palë zgjedhësh të zgjedhen dhe të thjesht të votojnë. Halli 5 qeshorit tuaj, me thënë drejtën, nuk është hall kodi, as hall zgjedhësh. Ju fshiheni mazgishtit nën rreshtat e 5 qeshorit. Arsyeja e vërtetë e 5 qeshorit është reforma në drejtësi. 5 qeshori kërkon të mbroj në pikën e fundit ti, kur nuk keni marrë në konsiderat dhe nuk guxoni, ai fshih nisi djallit e mjanit, daljes para qytetarëve shqiptar dhe ardhja në këtë sallë me votë nga qytetarët shqiptar. 5 qeshori është alibi që disa shejtanër nga ju dhe shejtanër si vlezër i tuaj në këtë sallë të kenë imunitet pas zgjedhjeve 2021-shit, kur t'ju shkoi fletë thirrje jo nga Haga, por nga Spaku. Gjerë rastin ta përshëndes fort deklaratën e ambasadores amerikane zonës Yuri Kim dje mas dite, që unë në këtë salë prej 15 muesh kam kërkuar që të realizohet, ishte asë më shumë e asë më pak denoncimi paragrafit funit i 5 qeshorit tuaj.
ishte as më shumë e as më pak, i kuptimi plot, do shte evonuar, nga ndërura Zoja Kim, se çfarë ka i paragrafi fundit i 5 qeshori tuaj. Pikrisht atë ka i paragrafi fundit i 5 qeshori tuaj. Që në këtë sal, vinë si që kanë ardhur, që për herë parë në këtë sal, lini nevoja për të bëj i ligj, për t'i përzon nga këtë sal, ata që Zoja Kim, i stigmatizoj dje me të drejt. Da e nëruar Zoj, të përshnes fort, dhe paragrafi mos dokorsis i 5 qeshorit, mes tre kapove, që kanë 12 vjetë, që talën dhe flasin e mërë shqiptarëve, për që kur nuk ju bëjnë legjet e kamës për qkuar të qytetarë shqiptarë, për talën në këtë salë nga vota shqiptarëve, është e që ju dje me drejt nga e të qëtjecim. E a i pesjeshor, a i paragraf, është reziku që në këtë salë të vinë element që i pretë spaku, kontingent dhe trafikant që mund t'i kërkojë Interpoli. Pra halë i vërtet i paragrafit fundit pesjeshorit Zoja Kim, është drillja e legjeve të kamve të hajdutve të politikës nga gjitha palët dhe duan që në përmjet kyqjes si pjeste listave apo kyqjes totale, si që thot 5 qeshori, të keni imunitet dhe të mos ju hiqet si kurse nuk ju hoq kampionit kur e kërkuan për të shkuar dhe të japë llogari para drejtësisë. Ndaj, ju jeni të gëzuar që shtypni butonet në emër të një tjetërit. E keni kopjuar një tjetin më smirin në 30 vite, sepse elitat vendimarëset kësaj sale vinë të lindru nga njëjta mitër dhe nga njëjta nënë. Marveshje, apo pazaret shqitura si marveshje, prej 30 vitesh, ka parë me shumicë qytetarët shqiptarë. Nga pazari dhjetorit në athejin zyrën e Ramizalisë, kur u gjend, i futur nga dritarja, njëri që gjoja kishtë vajtë për të mërët intereset opozitës. Pazari i pisë në këtë salë, nga ju dhe nga këta, i 93-shit, kur ju votuat të fshehur pas fletës votimit për quar në burg kryetarin tuaj. Pazari i masit 97-s, mes politikës dhe lumbit këti vendi, vetëm se politika kërcënoj e serozisht, në lumin e atëko, dhe bën lum gjithë vendin, duke sjellur, mas 7 vitesh post-komunizm, një qeveri mishmashtja e qujtën qeveria e pajtimit kombëtar, kur kombi si që zëmruar, por në emër të kombit, flisnin të revolturit që po iknin nga afroni të degdisur nga sytë kombët. Pazari i vitit 2002, i pist, për hatër dushku tim, sepse gardiani ju e do të mërë të venin e këti që keni sot tu dhe qënë dhe nanon president. Shkarkut Mejdanin, prut Mojësijun, hoqët Alben Rakipin, prut Dhori Solakun, hoqët Fatos Knosin, prut dika tjetë që s'poj përmen emre njës pas. Pazari i prillit 2008, kur dënuat shqiptarët dhe i këthyët 25 vite mrapsh, që të mos gjellin për thjesht votojnë. Sepse këshu, ju fshihni dhe vini në këtë salë, pa votë në qytetarëve shqiptarë, prishët kushtetutën, hoqët mocionin e mosbesimit ndaj parit të qeverisë, botë presidentin si lanë groshe për të zgjellë si ligjet e zakonshme. E di shqiptarë që nga ky pazar sot kërkohat më shumë vota për të zgjellë avokatën e poplit, sa për të parin e venit, ja, nuk e din se jamani fshehë. Pazari i 2014-ës kur ju dëtyru në ju kapën preveshë për të bërë liqë engas për të qëruar hajdut e botanijeve, trafikantët, porositës, vrasjes edhe tutor, femrash, nga kjo salë. Pazari nga halli i reformës famshme ndrejtësi në 2016, që e votu si qingja, ishin e 20-0. Pazari i 17 maj 2017-ës që vazhdo në tjetë në kam, kur me i trant lapsit, Rama dhe ati që sot këj shtypi butonin, edhe i minutë zote kretar, që sot ka votu në emërti, i përzu koalicionet me shkelma dhe nuk lasi subjekt tjetër politikë për registrohet, u registru vëtëm ty paraktarët. Pra këj vend ka pa shumë pazaret pista, gjoja në bënë emër shqiptarve, gjoja për të futë Shqipëri në Evropë, e nëse këj vend s'ka hynë Evropë, edhe shqiptarët nuk kanë gëzuar as liria, as demokraci,
cilën e aspiruan 10-orët 90-s me dy gishta lartë në gjitha sheshet e Shqipërisë, rajet e keqja i ka në këtë salë. E nëse pasangel për të hynë Evropë, nga 5 qeshori, i atyre që në fakt gëzojnë si ata të një qeshorit, dhe nga ata që mburën e dalin ekranëve, si telat likë duke nga stigmatizuar me pa drejt, nga palaco dhe klonë politikë përheshin që ju në zonë hund mykë, sepse rritë në dërojnë në nësjetët të mëjve, erë në pisë, mi afton që të keni karike, të qenë për në këtë salë, unë shpresoj që edhe ju t'i keni thirë menjes dhe ne t'gjithë bashku t'a prishim sot java që shqiptarve t'ju apim mundësi në 2021-in të zgjellin me votën e tyre, me listat hapra, deputetet që ata duan. Pastaj, në këtë salë dhe t'flitet në emër shqiptarve, cili do që do të ketë mbështetjen e tyre, votën e tyre, besimin e tyre, për t'arën t'o karrike. Ju faleminderit.